Diorti jam mungon? Është bërë pothuajse e zakonshme që emrat e nxënësve që thret mësuesi Visar Shabani të mos jenë prezent. Kjo për shkak të një gripi që është përhapur javët e fundit në të gjithë vendin. Mungesa e nxënësve që nuk i zë as fleta e ditarit sipas mësuesit të klasës së dytë në shkollën e mesme të Ulët Emin Duraku në Shtime, po u shkakton vështirësi në vlerësimin e tyre. Po prania fizike është çelësi kryesor i mësimdhënies. Për shembull, dje kam pasur test në një lënd, në mungesë të 12 nxënësve testi nuk kam arritur ta mbaj, sepse testi online me fëmijët e klasës dytë nuk e ka efektin e duhur si kurse të ishe në prani fizike këtu në shkollë. Pra, duhet disa orë të ndërroj shkaku i mungesave të mëdha për shkak të gripit. Për shkak të simptomave të gripit dhe gjendjes së tyre, Shabani shton se koncentrimi i nxënësve është i vogël. Jashtë zakonisht është e madhe, sepse une as nga ta që janë këtu të pranishëm edhe këta kanë simptoma gripale, po janë me terapi. As nga ta sun po nxjerri maksimumin që duhet të kërkoj një mësimdhënës nga nxënësit. Humbjen e orëve kjo shkollë pritet ta kompenzoj. Sipas drejtorit Fidan Shaqiri, do të punohet me orë shtesë. Mund të themi që mësimdhënësit edhe në këtë kohë të shfaqjes së gripit sezonal që po konsideroj që është më tepër sa grip sezonal, mësimdhënësit kanë qenë të angazhuar për tej orarit të rregullt. Pra, deri ora 19:00, mësimi plotësues po konsideron që duhet të organizohet pas periudhës së parë, pra në fillim të periudhës së dytë, në fakt të ketë pak mësim më të shtuar tek mësimi plotësues në mënyrë që nxënësit, të cilët konsiderohen që kanë nevojë për këtë lloj mësimi, të mbajnë pas orëve mësimore. Ndryshe sot nxënësit e shkollës Emin Duraku në Shtime kanë fituar vendin e parë në garat e robotikës në nivel vendi.